9 marinarë të huaj vijoj të mbetet të bllokuar në 2 enije të portave shqiptare për shkak të problematikave ligjore dhe procedurave që kanë prekur mjetet lundruese ku ata punojnë. 2 prej tyre ndodhen në një anije në portin e Durrësit, ndërsa 7 të tjerë në një anije në portin e Shëngjinit. Situata atyre u ngrit gjatë një takimi të zhvilluar në Durrës, ku morën pjesë përfaqësues të Federatës Punonjësve të Transportit dhe Telekomunikacionit, si dhe sekretari i përgjithshëm i ITF-s Stefano Koto. Gjatë takimit u kërkuan ndërhyrje autoriteteve për zgjidhjen sa më të shpejtë të rastit, me qëllim garantimin të drejtave të marinarëve dhe kthimin e tyre pranë familjeve. Sekretari i përgjithshëm i Federatës Punonjësve të Transportit dhe të Telekomunikacionit Toni Gjinej bëri thirrje për lirimin e menjëhershëm të marinarëve, duke theksuar se ata nuk duhet të mbajnë pasojat e problemeve që kanë anijet ku shërbejnë. Ne jemi gjendur pranë anijeve me autoritetin, drejtorinë e kapitanerisë, me gjithë stafin tu për të furnizuar, për të mbështetur, për të suportuar marinarët, për të dërguar drejt spitaleve për të marrë ndihmën e parë mjekësore. Sigurisht kemi negociuar gjatë për të marrë dhe pagesat e munguara me pronarët e anijeve dhe për hir të vërtetës një pjesë e mirë e tyre janë paguar, por problemi është ato të jetojnë në kushte të vështira në anije. Dhe këtë problem ne ngritëm dje në takimin që kishim me zotin Kotën, me zotin Neven në ministri, e ngritëm këtë problem dhe dje këtë shqetësim dhe ato e pranuan dhe shpresojmë që të zgjidhet. Çështja mbetet në pritje të zgjidhjes nga autoritetet kompetente, ndërsa organizata sindikale kërkojnë respektimin të drejtave të marinarëve dhe zbatimin e standardeve ndërkombëtare.